Jo, ti si e me mu si më folë, kurr. Ushtë ve s'kan drejt mu më drejtu mu. Ja, si Kanë vullnet, i kanë të gjitha, a bëgëta mëse. Mos na mani këtu konferenca. Mëse më pengot, lutem, Po, shkoj po ki të punë pengoj, tua. Po, punë të mia e Apo të pengojmë në ty në punë tua. Jo, të pengom lirisht, që unë po Jo, më pse me të pengu, s'ka me edukatë me të lutem. E krymë. Si, me ty personalisht, kur Po, nuk je ti ai që më tregon mua me fol. Pritëm që aty foli. Jo, që Jo, ti si e me mu si më fol. Kurr. Jo ti por kurkush. Kurr, hiq. Hera e parë më ram ti mu që më pengon. Ti mu më se më pengo kurr. Pritëm aty. Jo, ty po çdo deputet. Jo, s'ki shans. Ti tjerë, çka bën me tjerë të punë e jotja. Po unë edhe me ty. Jo, me mu jo. Ti më nëse e mësu. Jo, me mu kurr. Ti as kurkush. Vullneti i popullit zindet zgjedhja. Dhe bën e zgjedhën. Faleminderit shumë. Na fal. E di, uroj që ta përcjellësh këtë mesazh. Dhe një mue, uroj që ta propozoj Saranda Bogujevcin, edhe të thesh tonë e të bëni kompromise, se pa kompromis nuk ka ndryshim. Okej. Ja, s'ka, le të kryjmë punë, boll. Ja. E kom dosta, po hin. Votues të VV s'kan drejt mu më drejtu mu. Ja, si jam votues i VV-s. Je deklaru publikisht, faleminderit shumë. Hiq mos u deklarat, da. Lutem hin mena. Vazhdo ti protesto. Hin, se këti kom nal. Po protesto, që do që kjo protestem? Jo, s'pe kryni. Faleminderit shumë. Shumë djalë Jemi mirë. dost hin mena. A jemi mirë, hajde hin Avokat mena. jeti i di ligjet. Po normal, ani dhe dhone shkeli ka një herë. Haradinaj, së shpejti pritet LDK-ja Po, me dalë mos me pika mos ase, konkrete, pse po i leni asnjë që dokument, asnjë deputet mos e leni mu deklaru. Se nuk je i vetmi, toni kom ase, hin mbrenda daut. Ka ndonjë emër konkret të cilin do ta kishte përkrahur si unifikues? E kisha propozuar Janitin Ja, si votuesi Albinit edhe për kras publik, edhe i kisha thonë që shumicën e ka edhe sa më shpejt. Një do zgjidhje. Të shohim. Unë po pres që kanë me reflektu, me gjitha ata, Kryeministri ka thonë që i kemi votat për qeveri, jo për kuvend, nuk e kuptoj çfarë pozicioni po mon. Por, ne jemi të gatshëm me dhonë votën për tre emra konkret. Po ti marrë bre. Po merr në vesh 30 herë po flet këtu, po leja dhe një po çka po e merrni. Arianit, unë e vlerësoj punën tonë, e kuptoj që veç ka dalë mirë. Veç kryeni punën e juaja. Okej, vetëm bëni diferencën, do të thonë te deputet që kanë deputet pit mërkurës edhe presidenta kam me shtin çet loj. Okej, në rregull, faleminderit. Po bëni Unë i kam pa me interes, do të thonë deklaratat edhe i vlerësoj përpjekjet për një qasje më ndryshe. E vlerësoj përpjekjet, i kam lexuar me interes.